Shikues të nderuar, po fillojmë emisionin Logu. Sot mësafirimi i veçantë është Suleman Shaqiri, gazetari Frezias shumë vjeqar. Shkas i këti bashkëbesidimi tonë është ekspozita sot që është bërë në oborën e bibliotekës rajonale Sadik Tafarshiku me mëse 300 faksimile të shtypit të kohës të periudhës 90-99 me autor gazetarët Frezias edhe me motën Ferizaj në shtypin e kohës. Të falenderoj, zotë Shaqiri, për gatishmërinë tënde, për të shpjeguar shumë çka nga puna juaj dhe kolegëve tanë për këtë periudhë të shtypit të informimit, të thema mirë, nën okupim. Faleminderit për ftesën. Është mbase e tepër të thuhet se gazetaria është sfidë në vete, por kur ajo bëhet nën kushtet e okupimit, është sigurisht sfidë e dyfisht. Ju kthej ekspozita sot në një nostalgji apo të them kushtimisht në një kujtesë e cila duket e largët, por në esencë është shumë e afërt për ne. Po, në disa momente kur i shikoja ata tituj, ata artikuj, më dukej se ngjarjet kanë ndodhur dje. Por kur i shikoja datat, kthehesha për 20 vjet mbrapa, 26 vjet mbrapa. Është një çelëk shekulli. Gazetaria është sfiduese, e ka thënë, nëse nuk ka bëj Winston Churchill, që ka qenë gazetore dhe vetë në rinjën e hershme, se është profesion interesant të cilin duhet braktisur me kohë. Aja ka braktis gazetarin, por është bërë një burshtetas. Më dhe thotë kjo që jeni ka mendoni të braktisin? Jo, është vonësht, tepër vonësht. Kam filluar në vitin 1983, me gazetari në Radio Ferizaj dhe kam vazhduar në televizion të Prishtinës dhe tutje deri sot janë 34 vjetë, nuk është koha për ta braktisur. Dhe shëqeri për gazetar, për shikuset tanë me të rritë brezit, të thamë kushtimish brezit të liris, kjo ndështë tutje për shumë kanë mbetet e paqartë. Për hirë tyre, për thamë, për ju thamë se ju kini kalu në për shumë mediume, duke filluar dhe më hanë prej Radio Ferizaj, pastaj Radio Prishtines, pastaj pas suspendimet apo me mbyllet si ti të dhënshme, keni shkuar në Radio Zagreb, në emisionin 5 minutës të asaj kohë, pastaj në Radio Televizionin Shqiptar, në Radio Tiran, po, në atë kohë shtetëror të Tiranës, pastaj keni vazhduar në kohë nditore, si korespondenti parë i saj nga Ferizaj, keni vazhduar në Kosovë sot, duke qenë edhe kryeredaktor i saj. Redaktor. Redaktor, më falë. Si dhe, se fundi, natyrisht edhe në RTK, duke qenë redaktor, autor emisionësh, si dhe drejtar. Mos të jarojmë edhe... Kote tjera? Kote tjera. Është kjo shtëpi këtu, tema. Po. Kam punuar me njërë pas luftës në Radio Ferizaj, e kemi gjetë lokacionin, ma pastaj... Së poshku me visorën, kemi themeluar radion tema. Mendoj se atë që e thati unë fillim qështja e gazetarisë në okupim. Gazetaria është gjithmonë në okupim. është në okupimin e pushtetit. Në botë, në teori, trajtuar si shtylla e katërt e pushtetit, mirë po, është gjithmonë antagoniste me pushtetin, ose s'paku duhet të jetë. Duhet të jetë e tjilë, është monitoruusi, kontroluusi, më rigoros duhet të jetë i se cilit pushtet, në se cilin sistem, qoftaj atëme për të cilin ne kemi kaluar në socializm, qoft ajo pjesë e historisë sonë... E luftë përreshme, e ka qëmimin e vetë? E ka gjithësësi. Vetëm pak prej njëzve që meren me gazetari, me informim, arrin që të mbjetojnë profesionalisht, në kuptimin që të mbeten konsekuent ides të cilin njeri ju e kryon në moshën ere, kur merë vendim që të meret me gazetari. Do të shëqirin base, po huazojnë nga sartë i mëzga bofësha, a kuhët se në një pushtet, apo një regjim policor është arak, e para që bje viktim është e vërtetë. Në anën tonë, në realitetin tonë, puna e kolegëve tonë, dhe puna juaj,
ka qenë pjesë edhe e asoj që quhet gazetaria si mision, posaçërisht duke u nisur nga fakti se në vitin 90 Serbia sulmoi pikërisht krahas suspendimit të autonomisë së Kosovës, ajo vazhdoi me suspendimin e shtypit. Të njëjtën ditë që kuvendi... A synuan ata të vrasin e të vërtetën tonë në përmjet mbylljes së shtypit? Po. Deri më 5 korrik, më saksisht, deri më 2 korrik, kur është shpallur deklarata kushtetuese vitit 90, pushteti i Serbisë dhe ekspozitura e atij pushteti në Prishtinë kanë bërë çmos që ta kontrollojnë informacionin, në radhë të parë ta kontrollojnë televizionin e Prishtinës dhe radion. Unë kam realizuar disa debate në studion e televizionit të Prishtinës, edicionit informative ditarët janë realizuar muajve të fundit me prezencen e policit, milicit të uniformuar në studio. Gjithmonë ka qenë një milici cili kishte jetuar në Gjakov, i nacionalitetit sërb, dhe e ka njohur gjuhën shqipe shumë mirë. Me dy korrik... A e ka kujdestaru me ndonjë, aty dëmonë... Gjatë emisioneve të drejtë për drejtë, a i ka qenë aty. Cenzura në uniform. Me uniform. Apo me uniform, po. Një rast i pashënuar në historinë e televizioneve, askon në botë në asë një sistem, edhe më totalitari që ka funksionuar, ka egzistuar, cenzurat... Pani dhe qaqiri për kuriozitet, a mund të ketë fotografitë ti, pranje ti aty, apo mund të ketë gjerime? Nuk besoj, jo, nuk kanë betur, a i kanë denjur të derat e hyrja e studios, propa kamerave gjithmonë, ka qenë shumë i kujdesshëm që të mos rasisht mos dolë para kamerë, mos përfshirë. Më dy korrik nuk ka më rezon kontroli mbi këqyrja, cenzurimi, pasi që shqiptarët në Kosovë e arrin atë qka synonin, e shpallin një pavarësi për mes një deklaratës kushtetuese dhe për 3 ditë e vijuese, kuvendi i Serbisë merë vendim që të suspendoj kuvendin e Kosovës dhe fut masat e dhunshme në radio-televizionin e Prishtinës. Kësë ma vonë mbyllet edhe... Rilindja mbyllet në gosht, në muajnë gosht. Nëse nuk abojme 2 gosht, duhet jetë data e sakt. Kam qenë në televizion, kur është marvesh, është kuptuar për mes të njugut, kumtesat ka nërë, se janë emëruar drejtoria e dhunshme e radio-televizionit të Prishtinës, edhe dikun dhe rrëthorës 3-3-15 pas dite, është ndërprejt transmituesi i radios fillimisht, pasaj edhe i televizionit, janë futur forcat të mëdha të milicisë sërbe, të cilët i ka ullhequr dhe drejtuar në për objekte, në ambjentet e mbrëndshme, a i milici i Gjakovës i cili i kishtë studiuar të gjitha këthinat e mundshme se ku gjendin studiur, ku janë pajisjet të transmitimit tjera. Po të bërnin në dëbjellet kohore, zote Shashiri, pa dashur të tërheqim paralelit, për asyju se nuk do të thot që në vje mirë nga kjo fakt, por duke njësër nga fjale u se qka mbillet, qka mbjellesh kor, pikrisht dërësa televizioni ju në është mbyllë vitet 90, televizioni Beogradit është bombardu vitet 90, dhe mëndi ju ka këthin një bumerang, paka shumë, për kunder që motivet janë kresisht të ndryshme. Shumë e qartë, është nuk jam i prirur për të rrequr paralelin, nga kjo dimenzion ta quaj do shta me primesa bestytnije, mirë po e di që në qarqet e caktuar të gazetarëve në Beograd është përfolur kjo, është thënë se ne kemi bërë keq dikun që në gjeti kjo e keqet, është motivet, rrëthonat absolutisht kanë qenë të ndryshme. Mirë po, ne nuk u dorëzuam aso kohë. E para ka qenë që ajo drejtoria dhunshme nuk arriti që të animoj gazetarë dhe redaktorë të televizionit, të radios dhe televizionit. Për të bërë pjesë e televizionit të instrumentalizuar. Po, ata nuk arritin të gjenë asë një i cili do të dilë të para kamerës dhe të lexon të lajmet që u servoheshin. E gjetën atë të famshmen që ne e njohim të rinjtë nuk e din. Dhe që këna përfolë si hajrije spikerica. Hajrije spikerica. Ajo ka qenë një ndims shankiste në bufen e stacionit të autobusve në Prishtinë. Ka lo pjotat në propa shongut në kuzhinë e ati restoranti dhe ajo doli dhe i zavendësoj
alamet emrash të cilët deri në me pesë korrik kanë qenë në funksion të ndërtimit të opinionit. Them se ajo periud e gazetaris, qoftë në televizion, qoftë në radio, qoftë në rilindje dhe gjitha botimet e soj, ka pos disa premisa të gazetaris propagandistike, por jo që të bëj propagandë për pushtetin, për rejimin, po flasë për një periud të caktuar, jo gjithmon, sepse një ko kemi qenë në kontrol të rept, dhe Mosroda kishte për shembull në Prishtinë, dhe televizioni thoshte, siç njofton Tanjugu, në Prishtinë situata është e qetë. Mirë po, një javë, dy javë, kalon të kjo periud, bëhe një shpërthim, një depërthim, me emrime, riemrime, brenda për mbrenda aty, dhe hapeshin dyrët informacionit. Dhe aty ka pas nga pak propagandë, mirë po ka qenë në funksion të ndërtimit të një opinioni publik politik. Me gjithatë, aja periur kanë zjerë dhe emrat të gazetarisë kosovare, dhe më hanë ka qenë një periur kër është konsolidu, kushtimisht të në punë gazetareske, dhe këtë një shënuar dhe vlera profesionale. Krasë, si që ka një jutë të një cenzure dhe të një hapsirë të ngusht për një punë të mirëfjellët profesionale. Të bëjmë një ndëlidhe vetëm të dy kohërave, dresa në kohën moniste, kushtimisht në kohën socializmit, gazetaria ka nështru një cenzure, po me gjithat është kriju, është liju një hapsirë, apo jenë qelë ventilet edhe për punë në profesionale, në kohën kur një farforme propagandohet një pluralizm politik, ne kemë një mbyllje të plot të mediumeve kosovare. Po. A e parë në ta, a të thotë kjo që bashkë me pluralizmin, ata e panë që arma ma e fuqishme ta që është që sonë mund të jetë pikrisht informimi. Informimi. Sistemi të cilin e ka udhëheq Miloševiqe, strategjin e ka ndërtu një akademi dhe të tjerët, është bazuar në radio-televizion në Serbisë. Këta e kanë ditë shumë mirë se për ta shkatruar atë Jugoslavi, për ta njësur një luft në Kroaci, një luft në Bosnë, në Kosovë. Për ta ridizajnuar si pas ambicje të tyre politike. Po, për ta bërë atë Serbinë e madhe të cilin e këshim projektuar, gjithë qka fillon me mjetët e informimit. Ty kujtoj, rënimi e një udhëheqje të Serbisë me Stamboličin, Ivan Stamboličin, me Pavlovićin e tjera, fillon me një humoreske cila botohet në shtypin ditor të Beogradit, Pavle, Savle, diçka, kështu e ka post titullin. Gjithë qka, ku i dy akademik të njohur, njëri i cili ishte në anën e nacionalizmit të theksuar, radikal sërbë dhe tjetëri që ishte i moderuar, kushtimisht të them, në soazat të një akademiku sërbë, i kundërven ata dhe gjithë shka fillon, loja fillon me botimin, me publikimin e një humoreske. Asa humoreske. Dhe pas e fillon diferencimi brenda qeverisë në Sërbi, pushtetë në Sërbi, dhe ata e kanë ditë se televizioni, radio-televizioni dhe gazeta shtypi ditor kanë ndikim të madhë, jashtëzakonisht të madhë në Kosovë. Njerëzit kanë vepruar ashtu si që është sugjeruar. Për periudhën për shiku se tanë me të ri, kur rilindja për shamull është tjip dhe në 200.000 ekzemplar, apo kur njerëzit kanë prit me nxezin për njarët e mëla, kanë prit para ekranëve televizive. Kur në orën 19.30 për shamull, gjithë shka ka qenë blokuar për të shikuar lojme, ditari për të shikuar, për të ndjekur një emision debati, kur një gazet e kanë lezuar 10 vetë, është ndohë, më kujtohet, më kam udhëtuar gjithmonë për Prishtinë, në autobus, gazeta ndohëj në 3-4 pjesë dhe ledzohëj nga udhëtore dhe deri sa ke shku në Prishtinë. Në mënë peshe lajmët në atë ku ka pas një peshe, më së thëmë dhe egzistenciale për bijetimin e njëzve tanë. Të njësëmi pak nga dalë të shohëm, qëfar bëmë ne kur umbyllën mediume tona, umbyllën Rilindja, umbyllën televizioni publik i Prishtinës, dhe për njëherë ne u gjetëm një terë informativ. Vija e parë e veprimit të gazetarëve në Prishtinë. Aso ku e ka qenë freskimi i kontakteve me gazetarë të huaj, të cilët vinin ko pas kohë,
deri në ato momente për të raportuar për agjencitë ndryshme. Domthonë gazetarët tanë atëherë kanë shërbyer thjesht si burime për gazetarët e huaj për të përkthyer si, vërtetën e vendit. Dikon burim, dikon përkthyes, dikon vozitës, mirë po është plasuar në mediat e jashtme, është e huaja, është plasuar. Një grup i gazetarëve të televizionit me njëherë pas 5 korrikut, me 5 korrikut tonë për Zagreb dhe për 2 ditë fillon botimi i gazetës Djeli, që botohi në Zagreb, ato janë Jusuf Ferizi, Ali Ale. Jusuf Ferizi, po. Dhe redaktor, apo kredaktor, ka qenë botus, Jusuf, ka marë përgjësini botusit, po. Dhe ajo shpëndohi në gjithë Kosovë, shpëndohi dhe në diaspor. Në dhjetor të vitit 90, arrijet një marveshje me pushtetin atë shumë në Kroaci, Franjo Tuđman ka qenë, Stipe Mesić ka qenë president, Tuđmani ka qenë president vërtet, me si që ka qenë isha antori kryesis, na lejojnë 5 minuta termin qendror, do thotë, në Radio Zagreb, pas kronikës e tyre editore. Në ora 22 ishte kronika e tyre, emisioni qendror informativ, 22:30, ne marim 5 minuta. Në ekipë... A është kjo praktikë plësisht e panjohës dhe shashirin? E panjohër. Absolutisht e panjohur është kjo, ndodhë për herë të porë dhe të fundit, praktikisht ndodhë atje, nuk po e logaristat e pasaj që redaksia zhvendosa në Tiranë. A mund të themi që në të rast shteti kroat ka reagu para shtetit shqiptar? Vitin 90, Shqipëria është dihet në qëfarë situatën e tranzira, dhe shteti kroat e ka bërë këtë, e ka lejuar këtë 5 minutës, ka posë interesin e vetë. Ka qenë interes i Kroacisë që të hapi fronti i jugut, i luftës, ata e dinin si do të pëlsas lufta në Kroaci, përgatiteshin për luft, në kuadër të përgatitjeve të tyre ishte... Në ka qenë një qasë i pak gjë strategjike? Po, ishte strategjia që edhe Serbia të futej në mes dy fronteve. Prandaj, edhe ndodhë pasaj mbyllja e redaksisë Shqipë në Radio Kroaci, kur Franjo Tuđman vitin 92, në muajnë maj. Kur binde që Kosova nuk ditë bashkan gjitët? Nuk po fillon lufta në Kosova, atëhere aj merë një vendim që aj 10 minutës, ndërko që ishte rritë dhe në 15 minuta, të transmituaj dikon në 3 mëngjesit. Mirë po, 92-shën u kryuan rëthona të reja në Tiran, Partia Demokratike merë pushtetin dikon fitën zgjedhjet e marsit 92, merë pushtetin në maj, edhe në shkruhet një marveshje mes qeveris në egzil të Bujar Bukoshit dhe... Atër ekipi juaj i Zagrepit bartet në RTS? Bartemi në Tiranë, në RTS, fillimisht me radio emision, e më vonë blihen pajisit edhe fillon transmitimi në televizion. Mirë, zëtë Shaqej, do të bëjmë një pauzë të shkurt për reklama, do të vazhdojmë bisedin tonë. Një blok i shkurt reklamash. Shikos të ndërruar i këthemi në emisionin Logo për të vazhduar bashkë bisedimin me Suleman Shaqini, gazetarin Ferezajas, dhe për të evokuar shumë qka nga koha e okupimit, kur informimi ka qenë në shtypjen e drejt për drejt të pushtusit, si arma më e fuqishme e afrimimit të qështë që son kombëtarë. E shikuar në këtë prizëm, zote Shaqiri, shpesher thuhet se gazeteria si mision. Misioni e mbyt gazeterin, apo në anën tjetër profesionalizme mund të fuqizon mision? Keni të drejtë, observime të absolutisht të qëndrueshme. Kur kam punuar në Zagreb, të gjithë ne që keme qenë atje, keme qenë dëvedishëm se jemi i vetëmi medium. Keni pas përgjësi ma shumë se të dëfeshtë, po? Absolutisht. Dëgjushmëria ka qenë, të them, historike. Nuk ka pas medium, nuk ka pas edicion, nuk eksiston edicion informativ i cili është dëgjuar nga audienca 100%. Ne audiencë i kishim shqiptore që jetonin në Jugoslavi, Kosovë, Macedoni, Malzi, Luginë e Preshevës. Dhe diaspora jonë, sepse Valter Radio Zagrebit përhapeshin gjithandej. Ne kemi qenë të vedishëm se të gjithë janë duke në dëgjuar. Dhe kemi qenë të vedishëm se një fjallë e cila thuhej në atë emision informativ është vendimtore për fatin e individit, sjellin e ti dhe të komunitetit në tërsi. Kanë qenë momente shumë të rënda, për shembul, kur në aso kohë vinte një kërkes nga filan djali dhe filan vajza, me motra e ti, motra e vlo,
distancoheshin publikisht nga prindrit e tyre të cilët kishin mbetur të punonin në sistemin e Miloševićit. Dhe janë krijuar dilema morale të tmerrshme krijuan. A ta lexosh atë që fëmiu heq dorë prej prindit ose prindi heq dorë prej fëmijës i cili ishte ingranuar në atë sistem. Po ka qenë edhe provë e punës profesionale, për shkakun keni pas 5 minuta të përcjellni ngjarjet të mëdha, të cilat kanë mbas ka qenë vështirë të kontenzohen. 5 minuta, në fillim pastaj 10 minuta. Unë e mbaj mend një ditë kur kam shënuar një rekord personal të redaktosh materialet që kishin arritur lojmet dhe ti kondenzosh ato. Për 10 minuta ka qenë atë mbrëmje termini ynë, kemi futur 36 lojme, 36 njësi informacioni, të cilat dhe duhe i lezuar me një ritëm paksa më të shpejtë, por gjithmon duke e ruetur qartësin e mesajë, sepse një presje nëse e gaboshe, atëhere pasujat ishin të tmeshme. Një digresion të shkurt, njëherë një presje e kam zhvendosur dhe në një farë mënyrë kam keshpërdor atë emision, atë transmitim, duke e shfrytëzuar privilegjin se isha aty. Është viti maj, i vitit 91, në Ferizaj e kisha familjen dhe vajza ime e parë e ka emrin Shqipe. Unë nuk isha këtu për ditë lindjen e saj. Aso kohë, kohë lufte në Kroaci, nuk funksionojnë lidhe telefonike prej... Me Jugoslavijën, me Serbinë. Me Kosovë. Kroacia me Kosovë nuk ishte lidhe telefonike. Nuk isha mundësi që ta uroja fëmin tim për ditë lindjen, dhe duke shfrytëzuar atë që kishim mësuar diku në klasë 5 shkollës fillore, që zhvendosja e presjes mund të jetë fatale, ndron kuptimin dhe mesazhin. Dhe duke shfrytëzuar emrin Shqipe, unë edicionin e lojmeve të asoj mbrëmje, të 17 majit, kur ishte ditëlindja e saj, e përfundoi me këtë fjali. Përmes valëve të Radio Kroacisë dëgjuat lojmet në gjuhën pauza Shqipe, natën e mirë. një bartje shumë e veçantë, po. Një emocion edhe prindor, po. Zotë Qaciri, bashkë me Fatin e Poplit dhe Fati Gazetaris ka shkuar në homnera të ndryshme. Në këtë kohë, në Kosovë vjen formu disa njësi, dhe më të cilat kanë prodhu, kushtimisht thama, po kanë përpunu informacionin qoftë Këshilli për Mbrojtjen e Drejtave të Njerëzit, pas të Komisioni për Informim, i LDK-s që ka funksionuar në për gjdo deg, po. Kushtimisht thama edhe në ndeg, base, mandej edhe ka qenë, këtë më vonë ka qenë edhe qanër për informim e Kosovës. Si është këtë raport të funksionimit të informimit në okupim, duke parë se kjo informacion shpesh herë ka shku, të them kushtimisht, sikur dorë pas dorë, dhe shumë rallë është publiku në formën e vetë më të mirë. Po, informacioni ka funksionuar një rjetë i korespondentve, të them, prej gazetore që kanë punuar në rilindje, në televizion, në radio ku ta dion, një pjesë e tyre janë angazhuar të radiot lokale, private, komerciale që u hapën në Macedoni. Është radiot në Shkup, pasaj Kumanova, Qegroni, ku ta dione, dhe pjesërisht janë mbuluar hapsirat të caktuara të teritorit. Një pas vitit 90, 91, 92, nëse nuk gaboj, aktivizohet redaksia Shqip në BBC, fuqizohet Zëri Amerikës në gjuhën Shqipe, Deutsche Welle në gjuhën Shqipe, më vonë Radio Europa e Lirë, transmeton... Të kanë qenë një kompenzim. Ka qenë një kompenzim, mirë po, informacionin nga vendi i ngjarje, dhe atje ka shkuar për disa filtra. Një verzion e ka shpërndo KMDL-një, verzionin tjetër e ka shpërndo Qiku, pasaj autoriale ka pasë edhe raporte, dhe shpesh herë informimi nuk ka qenë në funksion të informimit. Mirë po aty janë përthy edhe pluralizmi ynë në pelena që ishte, sepse kishte disa parti, disa rryma, disa grupe interesi e ku ta dion,
shpesh janë përthyë edhe ato interesa aty individuale, personale, kujtojnë të imjet ka postë ndryshme, përmbrenda partive, mes partive, janë është diaspora, organizimit politike. Është hapë dilema, ka shtypë të lirë në okupim? Nisën nga fakti se kanë vazhduar, së kurëzër javorë, pas taj ka patë filluar të bëtohet, koha javore, që dhe të reshtë rëllinja ndalu po u lirua, u liru të bëtohet, kështëmisht si një, të kemë një... Me emër të revistave, Zëri, Bujko, Fjolla, Shkëndia, e tjera, më vonë është konsolidua si Bujko. Si Bujko. Sa me ndemi se këto kanë arrit të bartin gjitha prekupimet dhe informacionin që ka qenë në koha, po a egzistën vërtet liria shtipit në okupim? Êshtë një qasë në base edhe teorike? Viti 97 shënën një këthes, është fillon të botohet koha ditore, si gazete e përditshme, e cila nuk ka qenë në tutelen e asni partije politike. Asni mënsis tonë politike, po në base ka shfryzuar hapsirën plurale dhe në raport me pushtusin. Po, është shfryzuar dhe edhe ajo pasaj është atakuar më shumë se vetë Bujku, për shumë që është botuar me vitet e tëra. Në vitin 98 shtuat edhe Kosova sot, edhe ajo pangjyrim politik, kësisoj, më te për me interes të pushtoj tregu medialu, është komercializëm i fuqeshëm, Bujku vazhdon ta ketë ledzuesin e vetë, dhe unë e them se për atë kohë shkruhej ashtu si që dëshiron të ta ledzëm të publiku. Kishte një kategorie e gjërë, e ledzuesit, e cila nuk ishte qërë që... Ka qenë atë e pësi robi një misioni qoftë dhe fiktiv, po? Nuk ishin dëshirë që të ledzonin shkrimi kritike. Nuk i dëshirën shkrimet kritike. Në emër të një uniteti, në emër të një mobilizimi, në emër të një ideje më të lartë, nuk i preferonin. Ndaj e ke edhe rezistenca që paraqiten kashi atyre medjeve që shkruanin ndryshe. Po në base një farformën edhe partit tona që morën për shtetin në të kohë, kryuan i komoditet dhe sikur dëshironin të akin të vërtetin e vetë, të mbojnë në dorë të vërtetin e vetë dhe shumë dilema se ka të shkon lufta jo në për shtetin, në base në bytin e mbranda një informacionit zyrtar për këmë hojzat e kohës. E qartë. Nisja e presionit politik të partive politike shqiptuara është në Kroacinë, Zagreb, është të gjitha formacionet përpiqeshin që të avene në kontrolat, sepse kush e kishte kontrolin e asoj redaksie, e kishte pushtetin, atë pushtetin në okupim të quajt është, sepse i tila ka qenë, nuk ka qenë pushtet, ka qenë një kuazi pushtet. Dhe kjo bëj përmes financimit, kush jep lekun, aj dëshiron që mua më kujtuhet njëherë një teksti gjatë kishtë ardhur nga qeveria Kosovës në egzil nga kryeministri atëhershëm Bojar Bukoshi dhe në 10 minutë që duhe shkurtuar. Më njerë pasojnë telefonatat edhe thotë pse po më cenzuron muhe. O burë, këtet për të lexuar këtë kumtes më duhen 8 minuta. Më betën vetëm edhe 2 minuta. Pasaj ajo është bartur edhe në Tiranë, në redaksinë e sidumës të televizionit satelitor, të programit përme satelitit që... A më të themin në këtë aspekt që cenzura ndronë gjyrë dhe ndronë formë, por në esens mbetet në gjdo pjesë të realitetit, apo? Mbetet. Kush do qofë që është i gatshëm të luftoj për pushtet politik, për pushtet ekonomik, për pushtet të martë qeverinë një vendi, aja është mjaftueshëm i menqur që fillimisht pikës të pari ti pushtoj mediat. Dhe nëse i ka mediat, atëherë e fiton edhe pushtetin dhe e mban pushtetin pasaj. Për këthemi pak ekspozitës sot i cila në gjallë emosionet e veçanta edhe të kolege tanë, o të këne vetë, por edhe të këshytarët e cilët këtheshin dhe shikonin një të kaluar, që thash fillim jo, është të largët. Ishte puna e korespondentve, kushtimesh dhe gazetarë Ferizajas në pasqyrimin ati realitetit dhe më shumë i cili ka egzistua vitet 90-ta. Pa dashur një përgjegje në mesasaj po dhe jo të prerë, për arsye se kur nuk mund të kuat se përmbushet një dityrë mjërë të plot,
konsiderni që me gjithat gazetarët Ferizaja s'kan kalu, duke kalu në për sfidat se cilin të formën se vetë me gjithat kanë dhënë apo kanë përmbush një zbrasirë që fare ka qenë për informimin në vitet 90? Unë e thash në atë dy fjali që i folëm pasi i morëm mirë njohjet se një projekt të tillë, të mirë njohjeve dhe të ekspozimit të shkrimeve, dynë të bënë vetëm Ferizaj, është shumë e vërtit. Në vitin 1967, Ferizaj është komuna e pare cila themelon radio lokale. Radio lokale. Nuk ka egzistuar në Kosovë asë një radio stacion lokal. Asë Prizreni s'ka pas? Asë Prizreni. Prizreni ka funksionuar si radio në vitin 1925. Pas të jenë bartë, kur ka qenë krye qytetë. Radio të nivelit lokal është themeluar në vitin 1967. Ka egzistuar që atëherë një bërthom entuziastësh për gazetari, kryesisht, do po 100% të ndjerë nga arsimi, nga mësimdhënësit, të cilët edhe kanë shkruar vjersha, edhe kanë lexuar shumë, edhe kanë bërë gazetari. Edhe në kushtet e okupimit, prej vitit 1990, Ferizaj është imbuluar shumë mirë me raportim korrekt, gjithsesi, dhe duhet nënvizuar faktin se Ferizaj ka qenë epiqendër e rezistencës në Kosovë. Në kohën kur është suprimuar autonomia, 30 ditë vetëm Ferizaj ka protestuar. Të një pasnishme, po. 30 ditë të një pasnishme. Ka filluar me atë të grave të fshatit, Balej, dhe ka vazhduar. Vetëm ditën kur është mbajtur mbledhja e kuvendit në Prishtinë, atëherë kanë filluar të demonstrojnë, të protestojnë, të kundërshtojnë dhe të tjerët. Edhe në vitin 68, edhe në vitin 81, 82, dhe pasaj, deri në vitin 99, Ferizaj ka qenë epicender dhe ka qenë jashtëzakonisht vështirë që të raportosh nga Ferizaj, sepse gazetorët janë mbikëqyrë, jashtëzakonisht shumë nga pushteti, edhe janë maltretur, janë rrohur, edhe janë ndjekur, edhe janë vrarë. Edhe janë vrarë. Sa patëm shumë emocione në këtë kuptim, por në anën tjetër patëm edhe marit të një menjohi që zakonisht bëhet edhe human në kuptimin që gazetarët nuk i dojnë shumë menjohi, në kuptimin e edhe simbolik të fjales, por sot në sensat të menjohi ishin si një shpërblem, apo si një njohi e punës e tyre në rrëthanat e veçanta. Për mu ishte shumë e pranueshme ta marat mirë njohje për faktin e parë se ndohen nga biblioteka, në kodër të jove se bibliotekisë në Kosovë. Nuk ishte nga pushteti. Drejt për drejt, po. Drejt për drejt, mirë, po ishte nga një institucion ku shtypje ka vendin. Po, një farforme njife një kontribut dhe soskulturor i shtypit, por shikuar në këtë prizëm, sikur të gjithë, e njohëm një pjesë të kujtesës sonë kolektive, por sikur të gjithë u pajtuam se kemi bërë pak një adritim. A do thotë kjo që gazetarët së mund të formësojnë punën e vetë, apo duhet dikush tjetër, apo në base duhet të kalon një distancë kohore që dikush të shënon punën e një epokë. A të shifë se është një punë shumë voluminose, opse ishte prezentuar vetëm një përqindje shumë e vogël, për një përgjellit, si që kanë edhe zyrtarë të bibliotekës, një përgjellit shumë e rastit, por linë të nevoja që në shumë aspekte të kujtesës kolektive ne sikur kime qenë mos përfilës. A ka shumë qka që mund të bëhet në këtë drejtim? Me siguri se po. Dukë logaritë edhe punën e juaj që përmendet edhe ekipit të RTP-s, pse jo edhe për punën prej vitit 90 e këndaj? Unë konsideroj se është kategorie veçante e njerëzve të cilët merën për shumë me teorinë e gazetarisë. Ata, si pas një regullë, ata nuk janë gazetorë të mirë, por janë njohës shumë të mirë të teorisë edhe... Pa ka shumë sigur kritikët letrarë me kryuzit, raporti njëjtë. Edhe duhet të jetë një tip tjetër, një model tjetër i kryuzit, i kronikut, i cili kishte me imbledhë gjitha ato shkrimi, ato punime, pasaj një profil tjetër i ati që do të imbledhë të për shembul ato kaseta nësi janë dikunende, të Radio Kroacisë, apo të televizionit, apo të programeve të tjera të ndryshme, sa informacionja është dhenë. Një kohë në vitin 80,
e katërt, edhe të pesë më kujtohet në një tribun që kishtë organizuar rilindje në Ferizaj, rilindje e maksoqetë, ajo e tirajit prej 200.000 maksimumin që kishte, Ferizaj mbulohej me 50-60 informacione në rilindje. Në muaj? Në muaj, po. Do thot, ishin dy lojme nga Ferizaj dhe konsiderohej një mbulim jashtë zakonisht i mirë i komunës, asoj kohë. Kushtimisht unë e prejtoa si një pjesë, si një fragment e një kronike, cila vase se që atyur nga dikush nëse mund edhe të kompletohet, mos tëm të shkru sa e vesh është, por do të mblidhë dhe të tjafrot publiku të sotëm. Po shikohen nga kjo kënd, pasi një kod gjatë keni qene edhe drejtu si televizionet, a me ndoni se përveç cenzurës, egziston edhe një tjetër shpërfili, shpesherë, e kse gazetarije, arkivore, që asë televizion i Prishtinës, tek tash, po mëndaj rëtë kjoja, tek tash këtë me emision e arkivi, ka fillu të shpalos, diçka nga kalu me jonë. A kemi humbër shumë kohë aty që brezave të i tregojmë pre nga, jemi njësër dhe ku kemi mërinë? Janë dy procese të ndërlidhura, është një proces i ndryqimit të bashkëmundorve, të UDB-së, të KOS-it, të shërbimeve informative, që kanë operuar edhe në Kosovë nga selia tyre në Beograd, procesi i ilustrimit dhe procesi i publikimit të materialeve arkivore. Mendoni që është një ndërlidhje pashkëpëshme mes këtyre dy? Sigurisht, sigurisht, po janë në ato materiale janë të njëjtit njerëz, njëjtat personazhe, të cilët kanë vepruar në atë kohë, kanë udhëhequr këtë shoqëri aso kohë. Konsideroj se shoqëria duhet të jetë e para përgaditur për t'i pranuar disa të vërteta të cilat janë të dhëmshme në rrafshin personal, atë familjar, të origjinës, të prejardhjes, mirë po janë të domosdoshme. Kur mendoni që mund vije kjo moment? Për arsye se në qoftë se vetëm për shkak të ilustrimit mbetet peng, kjo e kalume 50 vjeçare, nuk është një kalume e shkurt, atër kemi shumë dëme dhe marë në aspektin sos kulturor, atër mbytën shumë aspektet të jetës son. Kur me ndoni që du të hapët kja që shumë prej të rive sot të njojnë shumë dimizionin në për cilin ka kalu Kosovën, se në sens ne nuk jemi vend pa histori. Histori kemi, histori të dhimshme kemi, po flasë për këtë periudën 100 vjeçare. Kosova prej vitit 1912, janë bërë disa luftra këtu, në se cilën luft, se cila luft i ko heron të vetë, se cila luft i ko edhe traftarët të vetë, dhe kategorizimi i tyre, vendosja e tyre, aty ku akcili prej tyre e ko vendin e vetë, nga përmes kriterëve historike, përmes kriterëve shkencore. Po zëtë shëqiri këta li të bëndi kusht tjetër? Ne li të shpalojmë pjesën e gazetarisë që kanë gjanë atë ku. E opsa aja i bartë të personajë, mund t'i bartë të personajë. I bartë ato personajë. E kam shikuar kohë më parë materiale arkivore për kongresin e drejtë shkrimit, që është mbajtur në Tiranë. 1972, po. Shumë dilema lindën kur të shikosh atë material, kur t'i dëgjosh ato ligjërata që janë bëjtë, ato diskutime të cilat janë bërë, sidomos në prizmen e polemikave që sot bëhen. Nëse nuk e ke, për shembull, ta prezentosh konferencen e Bujanit të vitit 24-25, atëhere është mëkat që ta prezentosh kuvendin e Prizrenit, ku është marrë vendimi që Kosovë tje anësot sërbisë. Absolutisht, shumë herë jëmë gjedhë në pytje, dëmon, në situatë pa përgjegje në pytje të qytetarëve, ku në ka hanë afrim, Tirana ka fillu të nëzirë shumë qëka nga gjilimet e veta, nga arkivi. Po. A kemë në një arkiv t'il, qoftë në arkivin e qytetit, në Prishtinë të Kosovës, apo edhe televizionit, për asyë se ne dim që televizionit jënë është formu shumë ma vondi, ku në vitin 1970, kurse disa gjërime jënë vërë shumë ma heret. Mirë, po, spaku, a i ka televizion e Beogradit, dhe mund të kemi një qasje, një dokumente, për shumë, a ka gjërim të kuvendit Prizrenit, pas e i përmendit? Nuk e besoj, nuk kam informacijë. A ka gjërim të përshkatimin e Tagu Bashi?
Duhet të ketë. Për arsye se Tirana duhet të ketë, ka funksionuar. Po shifet që ka incizuar edhe gjykimet publike. A ka për shembull xhirimet e gjykimit të Gjergj Sereçit? Për shembull. Tirana po jep kur ato janë dhënë me unë sa e di, mbas njerëzve me cilë kom biseduar, që edhe gjykimi për shembull i të burgosëve të NDSH-s është dhënë me anë të altëparlantëve në këtë qytetin. Po. A mund të jenë këtu diku në arkivat e Beogradit? Me siguri po, pra logjikisht se Beogradi ka qenë më i avancuar. A ka gjenimit aksionetarëve për shembull? Më i avancuar ka qenë gjithsesi Beogradi në raport me Tiranën në aspektin informacionit, sepse Radio Beogradi fillon më herët të punojë se Radio Tirana, pastaj kamerat, filmi... Të basë vetëm mund tjetë qasja politike, a i kanë shkatruar ata, këtu është problemi? Nuk e besoj, nuk është në mentalitetin e pushtetit të Serbisë, të Jugoslavisë, që të shkatruaj materiale arkivore, ata janë në gjendje që t'i falsifikojnë, që t'i shtrembrojnë, që t'i... manipulojnë, për t'i zhdukin trashëgimisë kulturore. A mund t'im të pjesë, a ka qenë ndonjëherë, a kjenë ndonjë informacion, në të kuptimin, a ka ngrinë ndonjëherë delegacioni edhe këto qështje? Përveç marrë që artefakteve ndryshme, ata kanë marrë edhe pjesën? Artefaktet kanë qenë simbolike ma tepër. Unë disa herë i kam sugjeruar që në radhë të parë të biseduat për frekuencat nacionale të transmitimit të televizionit të radiove, sidomos këto frekuencat digitale ku ndarje tyre është bërë në një kohë kur Kosova nuk ka egzistuar si subjekt dhe është përfaqësuar nga Beogradi. Një detaj të athem, kur jemi këthyër në ndërtesën e Radio Kosovës, ka qeni tërë arkivi muzikor, fonoteka e Radio Prishtinës. E keni gjithë fonotekën si keni lonë? Po. Ata që ka menagjuar kanë qenë ndërkomtar, kanë thënë që shiritat, plokat, hudhne poshë, sepse ne do të visilim CD-t është moderne. Mirë po punëtorët e vjetër i kanë morë ato, i kanë konzervuar dikon në një podrom dhe i kanë ruajtur. Luan Doka që punon në radio, thotë, pse kini vendosë roje në hyrje të ndërtesës, roja duhet jetë të arkive atje, duhet të ruhen ata shirita. Unë një kokë kam qenë në Radio Kosovë, në vitin 2002, në Radio Kokës kam shkuar për të amor një shirit me bareshën e Nezmije Pagarushës, të cilën Radio Kokës nuk e ka transmituar, po thuj se asë një herë, edhe ka qenë i padëmtuar, ka qenë original shirit, një regjistrim shumë cilësor. Arkivat janë të ruajtura. Unë jam i sigur se janë në Beograd ato dokumente arkivore, qoftë gjirime, qoftë fotografi, gjithse se janë të ruajtur vendimet, proces verbalit, gjitha ato, dhe prapo ndërlidhëm të procesi i ilustrimit, kopja e dosjeve. Aty ekziston frika e shumë e arsyeshme se do të ndodhë ajo që ka ndodhur në Shqipëri, apo në Maqedoni që ka ndodhur, që ato të hapen edhe materialet arkivore në mënyrë selektive dhe të plasohen të ashtu. Prandaj është ajo dilema ime se a duhet të transmituan të gjitha incizimet të cilat egzistojnë të ashtu. Po të jenë të plota dhe të komentuara nga dikush i asoj kohë, apo që ka kompetencë njerëzore, integritet moral dhe profesional t'i komentoj në kontestin kohërë. Zotë Shaqiri, pas e shumë me rëndësi të flasim edhe për ndryshimin e rrethanave dhe gazetarin në kushtet e pluralizmit tonë, demokratikën në kushtet e lirisë. Po para se të kalojmë këto, ne folëm për shumë aspektet të informimit në okupim, por është edhe periudha e informimit në luftë. A me ndani se shumë kush, dhe më hënë, i kam betë bërqë aspektit të raportimin nga lufta, njësën nga faktit se edhe nuk është kriju një sistem, kushtimisht të mi mërfjelta, apo një sistem organizativ, i raportimin nga lufta. Për kundër asaj që koha ditori ka pas dy faqet e caktura ekskluzivisht, dhe më hënë, nga fronti luftës. Edhe se cili medium e ka dhënë kontributin e vetë drejt për drejt. Por në anën tjetër nuk ka pas
sikur shpeshherë ngjarjet drejtpërdrejt nga fronti apo nga betejat e luftës janë dhënë nga gazetarët e huaj. Çka kemi mund të bëjmë më tepër në këtë drejtim që të jemi më afër, kur e dimë se disa nga gazetarët as që e kanë shuk Kosovën, pavarësisht prej shumë rrethana. Po, raportimi nga lufta është shumë specifik. Raportimi më i lehtë nga lufta është i një gazetari të huaj, i cili raporton për një medium që botohet që targetin publikun e ka jashtë fush betejave. Të raportosh për luftën nga vendi i ngjarjes, nga lufta dhe që ta kesh publik, audiencë, ta kesh njërin palë, pjesëtarin e luftës, në një, pasaj ti kesh viktimat potencialit që janë civilët, që janë familjarët e ati luftëtare që është shtëpia e ti, është jashtëzakonisht detyr e vështirë. Dhe kur të raportosh nga lufta, nëse target cak e ke luftëtarin, apo e ke luftëtarin potencial, atë që duhet ta mobilizosh që të rrok pushën dhe të shkojnë në luftë, atëhere fryma raportimit është motivuese, është tjetër fare. Po nëse ke për cak që të orientosh të zhvendosurit nga të ikin, nga të shkojnë, atëherë do të raportosh ndryshe. Dhe kur je vetëdijshëm se në njëtin kohë po të dëgjojnë apo po të lexojnë të dyja, të treja palët që janë në luftë aty, ti po jep informacion edhe për armikun, nëse thu për shembull se në këtë pikë gjenden 100 luftëtorë, ose duhet në marrëveshje me atë komandant të thuash se janë 10 luftëtorë apo të thuash se janë 1000 luftëtorë, varësisht si i duhet atij. Shikuar nga kjo prizëm, ne ashtu siç nuk i kemi mbyll kaptinën e informimit në kuptimin që nuk kemi diçka të shkruar në apo të përmbledhur në mënyrë të plot, nuk kemi as për pak a shumë përveç disa botimeve të nëse planës që ka të bëjë më tepër me aspektet e faktik apo të dokumentarës së luftës, a të Kosovës së Lirë, ne nuk kemi asnjë vlerësim të plotë çfarë ka qenë raportimi i kolegëve tanë gjatë luftës. A ka hapësirë aty shumë për analiza dhe për shqyrtime, sa i ka qenë profesional, sa ka pas elementet të dezinformatave, të qëllimshme politike në kuptimin nevojës politike apo strategjike, sa kanë qenë pse jo edhe amatoreske. Po, aty është gjithçka e mundur, aty në rrethonat të luftës, jo që humben kriteret, por humbet mundësia e verifikimit të informacionit. Edhe të edhe unë kemi luftën e bombardimet e kemi përjetuar në Ferizaj, edhe të kujtohet shumë mirë kur plasohet informacionit se filan personi është vrarë, njeri ose kësa ditë është shëndoshe mirë, apo se është ka pasur dhunime këtu, apo se ka pasur djegje, vrasje, dëbime, se më kujtohet njëherë që atë bombardimin e thotë në Ferizaj kanë ngelur vetëm sërbët, forcat militare, paramilitare, rëmën të ndonë një qenë enda cak. Ky është formulimi i një prej gazetarëve. Kësi raportimi ka pasë. Po, edhe kësi ka pasë. Mirë, zëtë Shaqiri, tash përbën nga të dytë dekada, kur informimi në nështrohet një ritmi krejt tjetër, një ritmi dinamik, të hafshëm, prej ati tërë informativ në o gjetëm një hapsirë, kur e kishëm vështirë të përmbushim, qofë me kuadro, qofë me teknikë, qofë për arsye se u hapën disa televizione qëndrore, me frekuencë kombëtare qëndrore, edhe private, pas taj u hapën shumë gazeta, për një herë domethënë u gjetëm një hapsirë. Si vlerëson gjithë këtë periudhë, kushtimisht që po quhet e tranzicionit, kur edhe informacioni u gjetëm një tranzicion? Është një njeri që në fund viteve 60-ta të shekullit kaluar, Marshall McLuhan, ka shkruar për fshatin global. Thotë, bota do të shëndrohet në një fshat global, të i falenderu e zhvillimit të teknologjisë. Ne sot jemi në atë situatë. Në atë fshat. Në atë fshat, po jetojmë tash. Interneti e ka mbyt gazetarin klasike. Kjo është dimensioni më i ri, po? Dimensioni më i ri, tash, në gjithë të qastë, se cili mund të informohet se qka po thotë, qfar po bënë dhe ku është se cili njeri në ruzun të kësur. Nuk them se në ka gjithë të papërgaditur, për kundra zinë. Njerëzit e Kosovës, përshka këtë rëthonave,
janë përshtatur shumë shpejt teknologjisë. Unë sot shoh njerëz të moshuar, mbi 80 vjeç, që operojnë, komunikojnë me të afërmit të tyre me një iPhone pa asnjë problem. Bëjnë fotografi për cilën fotografi, bëjnë video për cilën video. Kjo e ka, si them, e ka zbe paksa rolin e medjave klasike. E ka transformuar, apo mbase atë mision po, ja ka vu tash çdo qytetar? Se cili qytetar është tash informuas. Mirë po, në këtë lumë ka edhe të tillë që nuk e kanë vendin aty. Unë gjithnjë po e kujtoj një thënje të tashmë të ndjerë të Umberto Eco, kur për internetin thotë se është një medium. I ka dhënë shansen edhe atyre që së shdash. I cili i jep shans edhe budalajnë, me thotë ai, që të polemizojnë, që të informojnë në një tavolinë me një Nobelist. Janë rrethona të cilat ne, si gjenerata e vjetër, sepse jemi të vjetër tash, afër 60-shit, do t'i kalojmë me pasoja, më tepër se sot të rinjtë. Të rinjtë janë shumë më seleksionues, më përzgjedhës në pranimin e informacionit. E dinë saksisht se për çka dëshojnë të informohen. Ne kemi thonë, e lexojmë gazetën prej foqes parë dhe në foqen e fundit, apo kreacioni vetë, kreativiteti vetëm ka qenë, unë po e lexoj nga foqja e fundit gazetën deri te foqja e parë. Ndrimi i kohës. Dhe gazeta ka qenë klasike, thotë foqja e parë, dytë, tretë politika, pastaj ka ardhur çështje shoqërore, pastaj kultura, pastaj sportin, arktimi etj. Mendoni që informacioni është më integral? Po. Po. Unë nuk jam skeptik se përket të ardhmes së medjave, por jam i sigurt se gazetarët, një numër i madh syresh që po tentojnë të bëhen, të merren me gazetari, nuk do ta bëjnë këtë asnjëherë, nuk do ta mbrinë, për arsye se gazetaria e sotme dhe e ardhshmja nuk do të prodhojë më heronj gazetarët, të them. Nuk do të ketë më Hemingway që do të raportoj prej dikun, apo nuk do të ketë më një Amanpour apo gazetor të tjerë, çfarë ka prodhuar edhe Kosova. Shikuar në aspektin e relacioneve politikës dhe pushtetit dhe gazetarëve, me gjatë e vërtetë mbetet në ato ingrenazhe, në ato dhëmzor, dhe gazetari prapi mbetet të jetë ai që nxjerr atë vërtetë në shesh. Shpesh as e vërtetën ku liria nuk është aq e lehtë. Asnjëherë nuk është e lehtë, sidomos tash nëse dikush dëshiron të bëhet yll në gazetari, do t'i larg politikës, larg, sepse nuk mund të bësh yll në një situatë të tillë, në çfarë jemi ne. Por është ekonomia. Në këtë rast do ta shikojmë nëpërmjet gazetarisë hulumtuese. Gazetaria hulumtuese edhe atë kryesisht ajo në ekonomi. Nuk është më gazetari i mirë ai i cili publikon se filan. A ki bindje që kohet fundit gazetaria hulumtuese ka shëndru si objekt hulumtimin e biografive të kolegëve, ma shumë se sa hulumtimin e çështjeve tjera? Po, për fatë të keq, po merren me njëri tjetrin, ajo është strategji e atyre të fortëve, të fuqishmit, që ta tërheqin dhe mendjen nga problemet, nga çështjet e rëndësishme, të dorës së parë, primore, dhe të zhvendosin dhe mendja dikun tjetër. Mirë, zotë Shaqiri, ku ajo në pëmbaron, në qovë se të kam bedi diçka e veçantë për të shtuar, shikuar në shumë aspekte, në shumë breza të kohëve, mund të thuash, për ndryshe... Jo, do të ruaj të them atë që nuk e thash këte, vitin e ardhshëm, është përvjetori i Radio Ferizajt, 2017, që pasi që është themeluar me 1967. A do të kemi ndonjë këshillë organizativ që ta festojmë atë në një më të denjë dhe eventualisht kemi ndonjë botim të veçantë për Radio Ferizajt? Nuk jam informuar, por jam i gatshëm që t'jap kontributin. Pra si se një kohë keni drejtuar Radio Ferizajt? Po, prej deri në vitin 88 kam qenë aty, edhe pas luftës kam qenë në hapje, do thotë fjalitë e para shqip. Në rihapin e tij. Në rihapin e tij, kolegët mi lejuan t'i themun. Mirë,
Shikues të nderuar, ishte kënaqësit të bashkëbisedojmë me gazetarin freze Sulejman Shaqirin. Faleminderit që ishit me ne dhe vazhdoni të qëndroni me televizionin tema. Faleminderit.